Zonja Ajdari, ju jeni angazhuar me nismën furje. Në mos nga bëjmë. Tashi, qa bëjmë aty dhe nismën furje? Mblidheni 20 gradë, 30 gradë, shu dhe furri triko gjëra, dhe, në qofë se po, a ka në i vënd pune për maman time, se ka qenë njështë për furje? Ne duam kontributin e gjithve, ne aty mblidhemi dhe mblidhemi dhe thurim ide, thurim një vizion për të ardhme, për... Se dhe unë jam një shupë, nuk jam për thurim, jam për të qepë, po të ishtë njështë ma qepje, unë kam pasi makin qepë, se shu kam qepë, ku isha i vogullë, ku isha përnë aty... Por, unë ketë edhe ndo një atje që ti thurim edhe këshu, triko edhe... Po ju qa thurim, përveç ideve... Njërë të vijë edhe të thurim edhe triko, s'ka asi gjithë keqe. Do vishë edhe ti? Ta shikam i pyetje tjetër. Shumë interesante dhe shumë personale për ju. Ju pashë një ndoqa një Instagram që kështë shkuar një bajo. Dhe pashë e bajo funksionon dhe për bukuri, ju bëndet djati, a ja vlendin investor të bajo të shes makinen, ose ta lëpen, të blej dy lopë, futëm aty në bajo, habim një bajo bashkë, bëjmë djath. E bëjmë kompani, thurim djath aty dhe bëjmë zonja Ajdari, unë janë të vëzirë, bëjmë djath hajziu. Ose fevdari, bëjmë një shumë, bulmet fevdari. Êshtë punë shumë e mirë, shumë e ndershme, është një punë që... A të përdojmë jeshtë ndershme, pra ndaj thash, ta shenë makinën, kotë që ndua, se është pingjitur me klarën e ka. Po që se rri kotë madhe makinën ta dhe zbën asë gjë, më mirë, gjatë javës, s'ke nej punë tjetër ti, po nej gjë tjetër përveç këti emisionin ti dhe nështu. Të bëj një pjotje politike, zonja Ajdari. Jeni në mes të oqeanë, një varkë, varkë është dy vëndqe. Njëri më vënd e keni zënë ju, obviously, se po jep një varkës. Dhe kaloni në oqean, ka shumë peshka qënë dhe iceberg. Dhe shikoni në det, në oqean, dhe me thënë. Ramën, metën dhe bashën, keni vetëm një vënd. Për të shpëtuar vetëm njërin. Të tjerët, dhe i haj peshka qëni, dhe i dali orë ka këshu. Me njërë keni 2 sekundë përgjini, këtë shpëtoni dhe këtë orë i rizë, shpet! Gja, unë mendoj që... Shpet një, dy! Të një të kjo varka, në fakt, është të kundur ta. Janë këta dhe pjesa tjetër e shqiptarve janë aty. Kupton? Shku që qa të bëjnë, ta përbysin të varkën, edhe të futemi në varkë, se këta e kanë shpëtu vetë në tyre. Po, këta e dimne që janë, ata që janë në varkë, ata janë anije. Për t'i qënë, po po themi në rrasë se, në rrasë se këtë do shpëtoni. Si që është, duhet një përgjitë, duhet një përgjitë për publik, këtë do shpëtoni. Bashën, ramën apo metën. Po gjo, ne nuk duhet të shpëtojmë asirën për e këtyre. Mendoj që janë ata që janë atësi për... Oh my God, oh my God, i latë e këshka qëni të tre. Ne kemi nevoj për mbysur këta njërë, pas taj të ecim ne për para. Okej.